Aman, aman. O, Grec, ku je, bish? O bisha, je në kërkim? Ra, po. Pse? Qa ke bë? Si që ama ka të shikoj. A të kërkojmë për qef? Për qefe, bro, se na kërkoj për hall. Nga jeti, bisha? Ka Tirana. Sa vjeç je? 20. A je i martum, i fejum, a qa? I martum. Edhe i qinë, vllai. Ja, është që me bëj, ja kom kalamajt këtu. Ku? Prit. Njoni është aty për i lesh. Po ti rrotkari bab me fëmijë rri live në për këto ame ti vise i qi mirë ne që jemi. Gje nuse e kërë se jam do. Ë? Gje nuse se jam do. A do nuse. Po, pra se jam do, e kom çunin. A kupton? Jo, se kuptoj, si ta kuptoj? A e kam çunin e kupton. Ç'a të kuptoj? Ua, me rëp shpia. Ua, Gret. Ha. Jam do nga gruja, rëp, ne ma ka la mu çunin. E tu të gjej mami për çunin. O vllai, po nuk të marrin më se thon ky rrotkari ka qenë martu herë që ka nda, ç'a do të bëjmë me mu ky? Për çfarë e Jo, nda? ajo ishte kurv, prandaj. Po ti kurvë e more e qive bëre fëmijë dhe se kuptove, e le tash që bëre fëmijë? Po mirë, sa i sa nxorra ma të qefin. O bo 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 bo. Qa me bërë? Na ngeli tash. A ke ndaj preferencë në gjë si e do? Po tash e. Thjesht jetë femër, a kupton? Se ke problem kështu Se kam problem, vetëm të ketë ta vri, dali qa ta vetëm dali, të ketë bari, vrime bari. dhe flok. Vetëm të ketë vrimë, rëp. O, po kështu për shembull të jetë kafsh në gjë, po veç të jetë rob. Jo, veç të jetë robit. Tash e se e nxjerr çuni tjetër qenë, mos i qira. Qa më ke me të bënë ti mër, burë, kam në një kështu ngjenje unë tash që. A ke kështu në Ja. preferencë për moshën për në gjë? Po s'ka nevojë më bërë. Mosh tash tjetë, po të a kupton tash. Të 21, 22 s'ka problem, po jo Jo të jetë 40 shumë. vjeç, 50 vjeç. Po. Ja shif njëra aty nga live, mos është një interesant. Ishte 22 thot ky. Ishte një. Shif njëra aty te live, mos po thot në një. Jepi deluxe, një mër jo në i femër qa deluxe. Qa deluxe o bish? O Greca, ky rob qiri më kishte shpimu dhe s'më qinte, dashka nuk. Ishte rob. Ik maj ti kurvë se të qiva motrën mos e shaj rob qime, ja qifsha rob kush e shan. O vllai, ishja jote është të komentu, thot ky është bythqir, thot kishte shtëpi s'më qinte. Serena Dhe ne Sule, qa thot ajo, bro? Serena Sule. Ishe këtë rob qi, po ikare mos e shani se më qatë karin. Qiva, rob. Është 15 vjeç, thot 15 vjeç jeti apo 20? 20. Jam 20, o bro. 20 më është. Po sua, jo suada është e madhe, hiqe rob Qa qiri. suada, o bro, dhe rob, se s'kam nevoj me vdek, bro. Hiqe këtë rob qiri. Mos e shani më se më qatë karin e re. O bisha. A ke bën herë seks anal? Jo. Po kështu për shembull se është këto, a ishe martu kështu për me në i gocë për shembull me të marrë kjo në Zvicër, me të çu në Itali me shku me jetu ane, po i do veç këtu. Po veç këtu e grecë tallish si që pun kena ne. Hiqen këto gocat që jetojnë jashtë shtetit, veç këto këtu. Hiqe rob qirin. Ora çka keni që u fiksuat se më çat karin? Rob pjeth kushon. Më rop në pill. Shifsha ropt. Jo, greci i ka njëri jetë. Një sekondë, një sekondë bisha, prit sa të A, shohim. bjerë, shumë bateri. O vllai të japim sheikut, po jo mër jo. Eda, thujt më shkruaj mu. O bisha, ke Instagram ti? Jo, ro, po dhe hap ta shihet, thoj, Po mirë, ku të gjejnë vetë këto po deshin në njëra që të ka qef? po ja pra më thoj asaj jetës të mani. Do me thonë, pyte jetën si ka Instagrami dhe ta hap ta shihet. O Eda, komento dhe herë si e ke Instagramin, mor burr. Ike vari karin o vllai. Hajde futu vetë live komento merro vesh vetë bëj çfarë dush. Ik bisha, je më i mirit për çafoj. Qa? Ika, bish. Po ju mos e shani burri shit rob, ti hiqe rob qirin, hiqe rob qirin, le se s'ka lezet. Ha moj kurvë. Kqyre këto. Ça të kqyri këtë, mos thuj kqyre këtë, thuj shikoje këtë. Shikoje këtë. Po. Pse si jemi? Pse s'po hin TikTok mo? Na është mbyll TikTok në Shqipëri apo s'e dini ju? Jo, s'e O, gjina, o, gjina. Sa vjet i ki more? 12. Ai lu. 21 dhe 19. Kush është 21? Ajo kjo që foli tash me rob shtëpie që e ka gocë mirë, duket që nga mënyra si flet. Kjo tjetra që e ka me tall kari. Mu ta qifsha nonën. Po pse Graj, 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 Po pse shan moj kurv, graj, graj thot. Ik, do ikin Lushnja, kam qi robt, është tu marr malli. Është duke me marr malli për lushnjaren time, qia robt na më kujtohet kështu mu. Ku kam telefon, s'kam telefon tjetër, ku me pa mër burr. O bo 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 bo. Ika re rob qirë mos ma ço live-in ti kurv. Dhe berber Leni. Priti sekond. Oh! Jo, mos tall trapin, priti herë. Jo, re, ja kam qirë. Oh! Që e ka këtu ere? Që e ka këtu ere? Jam shumë debil. I'm sorry, më falni, ju kërkoj ndjes publik, o bo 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 bo, hajde të mbët mu tash të bëjmë muhabet më me këto. Përshëndesim Bellën e Grecës, nuk është e imja akoma re, dreqër. Të ishte e imja ajo, s'do isha këtu me ju. O ç'na bëri O ç'na bëri Po si ka mundësi që s'e shoh dot unë valla kur është live, s'më del mu robi i parë, as i dyti, as i treti, as i katri, s'më del fare këtu top list, nuk e shoh dot. U bone kuqër kar, po bëra rob qir, qifsha rob. U bëra motër qir i kuq. Rrot kari, se më vjen turp mu kur është ajo këtu me fol kështu er motër qira. Po s'e kuptoni ju, pjell ropsha. Ku më ha kari mu për këto kurvat ja si kjo që ka hy këtu ik moj të qifsha rob. Ku më ha kari mu për këto kurvat që janë këtu, po tash na vjen turp për se na shef ajo thot, po bo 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 bo. Edhe s'ka faj. Edhe pse e di që s'është kështu, po s'ka faj. Po ti e ça na paske nejt këtu si lugat, s'ke bë as mute, as block, as i gjë, ç'ne që s'kam pa unë herë që ke qenë këtu. A, man, i thoni gocës i komenton. Ua, mos bërë që kemi kar. Mos ish. Ça keni bë për mu? Ne për ty. I që si gjë. Ara, thuj herë se në le kështu. Asi gjë, ma asi gjë. A ka mundësi të flisni e shoqe? Për ça të flasim? A ka që po thonit, ne për ty ça keni bë për mu? Po ju po flisni me njëra tjetrën, s'ka lidhje. Ah, okay. E ku rrini ju? Në Tiranë. Sa vjeç je? 19. Ça lagje rri? Ç'rëndësi ka lagja? Edhe i qinë. Rrofsh. Ç'rëndësi ka lagje? Po ju s'e kuptoj dot mo vlla, është gjithë ajo Tiranë, është gjithë ajo lagje, kur pyet ça lagje, ç'rëndësi ka, çdo vit ju pres po është lagje, s'u ngela me ju prit ju, po po bëj muhabet mor burr. Po pra po, prandaj po them dhe për muhabet ç'rëndësi ka. Po, ç'rëndësi ka, ka të muhabet kureshtje. Po, nga jeni me origjinë? Nga Tirana. Dukesh që nga e folura që je nga Tirana. Ku ka nga, nga një me origjinë nga Tirana që thot nga Tirana dhe jo nga Tirana. Po mirë, unë e them ndryshe. Po pse ju vjen turp ju konviktoreve të thoni që jena konviktore ose jena? A, kurva, u kapen sedër, ike. Ça paska bo njani këtu? A, me shoqet, paska zënë gjumi me të kufjen vesh? Prap tire. Kush je ti? S'u lodhe. Kush je? Aman, o ti komento dhe herë, se kur të shoh këtu më duket se kur të kam këtu afër. Aman, komento dhe herë, të kam zemër, të kam ça të dush ti. Aman, ma bë dhe koment tjetër, se kur të shoh këtu më duket se kur të kam këtu në Tiranë prapë. Po je këtu. Po je këtu te live-i, komento dhe herë. Këtu jam, i këti mor bythqirë. E di unë kur është këtu dhe kur është këtu, po. Lëre atë o Grec, po vazhdo programin. Po ti e ke në terezi ere. Ti vllai e ke në terezi, lëj atë vazhdo programin. Po ku rri unë edhe kur jam te programi çdo 10 minuta m'ikën menja në plazh. M'ikën menja nëpër Divjaka ne të bë xhiro në plazhi. Në Lushnje. Se është bë dhe verë, se të më shkonte direkt në Lushnje, po tash nga që është bë verë, më shkon menja në plazh. A ka mundësi me komentu dhe herë tjetër dhe s'kërkoj më. Edhe s'komenton. Nuk komenton dreqi. Plasi kari mu të Melisa, priti herë, po s'pash komentin unë këtu. Apo s'është këtu e, s'do jetë këtu. Këtu jam, nuk je këtu mër. Edhe moderatori im mërzitet, më thot mu lej atë. Ka ik, se po e kërkoj unë s'ka. Okej, vari lesh, ika dhe unë pra. A me kurvë, ike me vrap. O e zgjuara ime. O e zgjuara ime. Make money, no friend. Oh. Make money, no friend, San Tropez. Që është kjo kapele kamarierash? Hajde, hajde, respekt. Hajde, hajde, respekte. Keni problem? E që po na hajt bukë tash i qiar, është s'di ça t'haj. O çuna, unë do marr një gjë për të ngrënë, do ja fus për Lushnjë tash, nuk do ose ja nesër do i. Bashkia Lushnjë, au. O që më iku, o që më iku, e, patrioti im. O që më iku patrioti. Do fam, takona të bëj njeriun e pasur. Qa thuti o Dibra? Ti dukesh që nga emri e jo Dibrani që je i fort. Ti dukesh që nga emri që ke vënë Dibrani një i fort. Ai shumë do me u dukti që jena Dibra, aq frikacak je s'ka pjedh motre që ta mush menjen që je frikacak, sa që do me i mush menjen tjerëve që je nga Dibra. Igër e rrotkari. Igër e kar. Ishalla sha dhe herë çunat e Dibrës. Ty ta fus kari ngojun. Për qef, me që e kemi çunat e Dibrës, ty të degjeneroj. Hajde tashi, takona. Ore, po ta them tashi të degjeneroj. Ma kari mu ti emrin e jo Dibrani, llogarit sa do me ranë syti, aq frikacak je. Zio po të kërkon, thot. Zio ka telefonin tim, ka Whatsappin, ka Instagramin, ka TikTokun. Unë s'merrem me të shara. Ti s'dike as me shajt e bisha. Ti nuk dike as me shajt, o bisha. E jo Dibrani, pjedhi i motrës të të bë presion, e jo Dibrani, e qia rob, qa emri. Unë s'të shaj, s'ka faj familja jote apo familja. Ma rob shpije që e ke çun me norma, bravo qoftë, edhe unë që të shava të kërkoj falje. Ma rob shpije që e ke çunin me norma, hajde ma merr herë ngojë tash. Afrohu herë. Bravo të qoftë vllai. Nuk është se shake, po i ike re rrota kari, mo na bëni moral se s'kam nerva mu marrë me ju, byth ropsha. O bo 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 bo. O bo bo bo. Ha të qifsha rob mër internet kurv. U gëq, prapë pr me mu. O legjenda! Me rob ku je vllai? U gëq. Ha, ha. Si kom pak me kë kam dalë. Ha lali. Ha, ha. Si kom me kë kam Ha, dalë. ha, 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 zemra vllai. Si kom. Ha. Kush është ky? Kur gjoka. Ja, ke që ke dalë foto me Kolin? Pa. Ja, re, mos i ke me të ziku. Edhe Ja, me ki- këtë. Kë? Kush është ky? Landroku. Kush? Landroku. Land Rover. Edhe me këtë. Qa thua ti pas ke dalë foto me gjithë? Kush është ky? A- Ai që ka bërë me këngën me Sheikun. Kush është ky mër? Sheiku edhe Floriani. Ha, o Floriani, më. Qa, ej, s'ka mundësi me rob shpirt. Ka- Sa lek kanë dhënë për foto? Asi lek. Vetë për që? Qa thua re? Si ka mundësi që ke pranuar ti? Edhe me këtë kam dalë. Me kë? Kush është ky mër? bu? Saliu. Kush Salije? Sali Berisha. Ja ke qëruar ti t'japin lekë apo qa? Ha? Ore, i thu ti këtyre me bë foto apo bën këto foto me ty? Po, i them unë. Po i ka u tha se jeti me famshëm, ka si njeh shtëpia vetëm mër burr se i qive rob. Edhe me tim. Edhe me mu? Pa. Me këtë i pas ke qi motrën, me këtë po. Ha? Edhe me këtë gëm kalan, me A, gjithë. a jam e i miri nga gjithë ato që ke dalë foto? Ti je ma i mirë, për zëtin. Ik, të përqafoj fort je legjend, I love you. Për zëtin. Qa? Respekte. Ha, bo, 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 bashkia Lushnje. Bashkia Lushnje patrioti im, o, patrioto. Ku je ti o Grece? A jam bësh alqit vllajt vi lali jot raket për Lushnje nesër? Dhe rob shpije të ke 2000 lekë shalqinin. Si 2000 lekë, kokra apo kilja? Kilja o vlla. Pjedhi i motrës që ka bërë për të ndru shalqiri me hyrje 1 plus 1. Dhe rob shpije sa bo Rolexi bë të gjithë. A të qifsha Rolexin, Rolex, e po e patë Rolex atë, ati unë i aqi motrën, e, Grisi qi motrën, jam u ke Rolex. e grisi aqi fa, nëse jesh Rolex, unë jam, beto që, pa live për kar, rob jam ti pa live për kar. po pse Po më ne thu, hynë Kastillo. pse më thu live e rob qim, Pa kam shpreh o pallkari. po të qifsha rob, dhe unë e kam shprehje, po mos më thuj kar, Se sa më rob kar. mos më thuj kar dhe herë se je nga Lushnja të degjenerojnë, po mos më thuj kar. O kar si jam në Lushnjë, jam në Durrës, o pjedh robsh. Po pse e ke vënë aty nga Lushnja rob qim? Po jeni, po jeni super pjedha jo më shumë. Hash kap në pjedha Lushnjë. Oh, ha, hash, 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 kap, nuk huhet hash, hash, kap. Tashi, ngjoj që këtu që ta kuptosh ti herë, se që e ke edhe tip çuni motërqir, gjë të mësoj gjë që ta kesh për jetën. Ngjoj herë këtu herë kar, të mësoj gjë që ta kesh. Gjithë me çaj. Nuk të çaj as unë, po do më gjosh vetëm një sekond? Po ha, fol. Tashi që ta kesh ti, ta mësoj unë këtë sado që u sham, po ngjoj që ta kesh ta mu. Dhia venit nuk do të sap, dhia venit thot populli do të sap të huja, kupton? Që i lushnjare, e di sa e vështirë është me i qi lushnjar, kështu që ti e ke vënë nga Lushnja, mos prit qish pidh nga Lushnja ti. Se thot ai Po ik thash kap në po shot. Ik me këtë barboni, thot ajo na Lushnja, ky pa buksi, ja kupton hiqe këtë. Edhe një dursake se kap një nga Durrësi, thot ik me gjithë të barboni, kështu që ti veje na Durrësi që të qish Lushnje. Po nuk shive pidh do ashkar. Po të shi plagën ty, ha? A vështirë plaka jo. A rob qi, po mu ka vdek plaka të qifsha motrën, sha tjetër Po marrë me kajnë, ka qi me zërë, qi qi rob të për që të bërë. Ti që e ke për të qi familjen, pidh nuk vjen turp ty motër qirë që të thot tjetri kështu dhe prap shan? Po mirë, motër s'ke, pra kë me të qi, pra, ka të për si rob. Qi rob të tuj.